Lene i ten shtëpi atë. Siç kanë shtëpinë, jup më mok shkurtna, unis për në qendër. I tham, "Kel, a pe merr mam gjiboksin ju?" I tash po dalë pika, fa dhe po ve. Edhe atë un nuk e kam pa më. Asnjë gjë. Djalin do i nervozizëm. Jo, as gjë, s'kena ditë as një gjë. Policia çfarë thot pas denoncimit? Po, atëherë na nuk kena ditë gjë veç kur na ka ardhur policia në tret natës. Edhe thot thirr onosh, jena policia. Kur dalim, ku është Keli? Atë natë s'kishim as drita. I thëm Keli, jo të mu fjetën dhe t'jenë, se s'kishim drita ullme me fjetë. Ai mund vini fje ma vonatin. Edhe kur këshyrë nuk kja të djale. Edhe je ka që na muren atje në rajon të policis. I kalzumi të që ditme. E keni thirë jo policinë, apo ka arë policinë? Nëse kena thirë, as kena ditë kur gjonë, se s'keqim përqa me thirë. Dënënësua policinë e ka dënënësua Olë Qutaj, vlovi Wilson Quc, se ka morën telefon vlonë që është djallë i dajsë Wilsonin, dhe nuk i ka dollë me hapë telefonin. Nga banorët kanë kasu... patur mes tyre të tre këto të ri, kanë dalë shpesh me njëri tjetrin, Çfarë marrëdhënie kanë patur? Përveç se ju jeni të afërm, të largët me njërin prej tyre. Tash na faktikë të toni jeni të afërm. Të tre me fjalë që janë, njëri si ky se thon që ka pasi konflikt me djal dojës, ky kushrini, djali kushrinit tëm. Jon on boys, o ku nuk e di tamam se jon për lesh për diçka. Për diçka këta kanë marrë drejtim si thon tirt, drejtim të malit dhe as njëri s'në këthu e detash, veç në kjo se gjë e policijës, unë s'dija gjë më gjatë. Ka pasi për leshe. Klementi ka jetu vazhdimisht Shqipëria, po ka qenë dhe jashtë shtetit? Klementi ka jetu, ka ardhë për e një vitet, këto se e kanë ekstradu për Zvicrët, ka kënë në Francë i herë, atër e kënë në Lozanë Zvicrës. Edhe ka punua në një kjo si mjetë dvogël që e kënë aty të fushë sportit razëm, jo sa djallim, po kënë djallë punëtor, ka punua sa ka pas mundësi. Kam frikë se mos më ka impliku kush në nëjë problem, vetë. Dyshoni për diçka? Dyshoni për diçka? Që drogët, gazetari, artan në Hoxha, këshu e shprejtë. Kështu se mos versione që i komdon policisë, disa bashkëtarë të anë sonë që ka pas probleme drogët, kjo punë, kupton. Me s'kuj është konflikti me styre të reve? Keni një ide ose... Kërës sakë nuk e di, po njëri si mos policisë, si dhe më rëmjëm kënë drejtorit policisë, djali tarës është pa me armë në zëgurë, me automatikë. Pra Danieli. Danieli. Kurse për djalin tëmë edhe për Wilsonin nuk di e të asisen. Këto janë vetëm thonjë edhe nuk e di krejtë vërtet, ndo është ta mund t'jenë edhe një hamenje ose një me kryuar një konflikt këtë se di. Që usë kam qëllim e konflikit se atë gjaku jam, e kupto, nësë mund t'ja bëjë armiku që më ka bojnë kjo se më ka bojnë. Cili është apeli që keni ndaj strukturave të shtetit? Na i lutë në shtetit, e policisë që me në agjit djalin, pizatë më parë. Unë i kërkoj, jësë s'ka në bashkëpunë e policia me ne, jësë s'ka në të fucin e vetë, po unë kërkoj ministrit më nënqëm, dhe në dispozicion, zdo dhoj mjetët që mundet, edhe nga toka, nga ajri, që me kre zonën edhe me u ditë pakten edhe kjo sa i dekun, të di me i prun ku format të shpia. Këtë ja kërkoj ministrit, kry ministrit, forcave, trendit, malsis më dhe qërë ku qëku dhe se më gjatë. Si mas policis, e keni i tenë se diri ku e ka pas vendodhjën e telefonit djali ujtë, celularit? Diri jo të ka ora 4, se kam pas bashkëpunim vazhdimisht me policin vetë, se në kanë morë në orën 3 parnamit, që na nuk dishim asë, o me ndosha se djallin e kam mre në shpije, kupton, se ka i hera vonu me shukë, si ka dole pi i kafe këtu në cendër të brithit. Kurë më kanë thirë, në shpepe, jena policia mundësis modhe, i kam thonë në prit një, sa qohemi minutet veshëm, se skita së drita me një qakmak me dritë. Jam që jena mundu më veshë mu mas, me grua, me vajzë, në kanë morë në mundësit modhe, në kanë prit mënyrë matë mirë, plus, në kanë pëtë për gjithë qa. Unë se di se kanë konflikte, nuk kanë ditë. Këta më kanë thonë, në mëllësit mëve, që këta kanë posë konflikte, në bajzë asë di ku janë për leshë. Gjallë jemë me Wilsonin e me Danielin. Telefoni, dirë ku ka rezultu, dirë në momentin e fundit? Kretë si orë nuk e di për zotën, duke dhe njote ka ora 4 e mazite se dishme asë. Qarë vane ka rezultu?
Në çfarë vendit ka rezultu se ndodhe? Si pas telefonit? Si vend nuk e di, veç në ditë policia. A keni patur kontakte me familjen e të tjerve, palestjetër, dhe tani me Danielin? Kam pas kontakte vetëm me djalin e Dojës Mram, edhe me djalin e Orgës në komisariat malësisë mave Rrokun, ai kjante se me thonë, edhe dyshova në dy zona, në ta, ndoshta kjo dhe diqa po, ai tha, për dy javë, tha djalin se kam pa. Kurse tjirë thonë, si e kanë pa djalin e ti, si ka mundësi, si djalin nuk i ka arë të shpia, si unë e akuzoj se ka mështrua djalin arës. Ai e ka ditë se djalin e ka në Shqipni, tash, unë s'po thëmë se e ka mësu për me i vrau djalin të mos e tjirë. A ju dyshoni se Danieli është abdojë? Dyshimet më të mdo të e i kam. Ndoshta, krejt ga bëj, i kërkoj falje me e pa nesër, por këtu pa disa versionit që më kanë thonë tjirë, zdi kam e dyshuën të tjirë kam. A ma parcela droge tu, afer në këto male si banor, ke djeni që mund të ketë? Vetë nuk kam djeni. Klement Pepa i ka humë veti të reti. Si thot, si ka një zhjo krizë më është në drejtim të... I thonë rëndës, është një zonë pëjore, e kuptonë. Edhe na nuk dim gjo asisen për ta. Policia ka bashkëpunu me ne, por që ka nejtë e kërkua dhe nuk asi gjo së ditë për të tretë që janë. Njërë njërë djali jem Klement Pepa, i tjetëri djali i Dajzë, Vilsen Quta, i tjetëri Kushrini jem djali të Arzë. A dini për çka kanë shku atje? A kanë shku të tre bashk? Si mas tjeve, se unë nuk kam lodhë dhe shpia, unë djallin e kam lodhë dhe shpia, faktike se kam kene në razëm, kam shku në razëm për me i quaj për shesh, ja i shoku që më ka një mua për me morë do sonë për lup, e kam quaj 10 kile kërtuva dhe ja 2 kile rush. Djallin kur jam lisë për të shpia, e kam lodhë në shpia me grunë të e me qenë këtu e pranishme, edhe i kam thonë du me shku në drejtim dhe razmës. Kur kam ardhë të shpje nuk e kam zhjithë, e kam vetë gruën, ku është djali, ka thonë ka dalë me pi kafe me Bilsunin. Me Bilsun. A dini ka patur djali konflikte apo probleme me do një person, apo ju personalisht si familje? Keni patur probleme apo konflikte me persona? Unë edhe me djallin kom komunikua vazhdimisht, e kuptën, a i së më kanë ku në i herë se ka konflikte e me kanë, e kuptën. Ta shi zdi që me thonë, do është të ka pos konflikte dhe së mi ka shfaqë mua. Ju zonjë, keni kënë shpi kur ka dalë djallin? Një shpi, unë kishë në shpi, edhe dulë, një gjë për ma ka shkurë, na? Zonjë, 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 zon